Janë katër familje, Alla, Hysi, Duka dhe Ahmeti, qetojnë në këtë banesë dy katëshe të lagjes partizane në qytetin e Shkodrës, me frikën e shëmbjes nga minutin minut. Mund të ketë rreth 100 vite që është ndërtuar, por ka munguar edhe kujdesi për mirëmbajtjen e saj. Pas vitit 1991 ju kthye pronarët, ndërkohë që familjet e sistemuara dikur nga shteti me qira vazhduan të banonin këtu deri në ditët e sotme. Pas tërmetit të 26 shtatorit, familjarët thonë se ka ardhur komisioni vlerësimit dhe ka cilësuar të pabanuar. Ka dalë pabanueshme. Po kërkojmë se po na rrezikohet jeta fëmijëve. Rrot tërmeti na s'kena fjet në shtëpi. Ç't bëjtesh unë? Unë kërkoj prej atij kryeministrit, aty kujt që t'na japin makaret na zjarrin një vjet që as titan që i kanë bënë durs. Nuk e di ç't kanë ndjetur, kjo s'ka koment kjo ndërtesë. Monda Deda, e cila ka kaluar 30 vite në këtë shtëpi, thot se nga frika e shëmbjes, vëlla i saj që vazhdon të banon të këtu, është larguar familjarisht dhe nuk ka ku të strehoj fëmijët. Unë kam vënë me dy fëmi ka nikë për shpijet, se nuk jetohet. Janë pa punë, janë rrugash, as kanë me pagu qira, as kanë asisam. Rinë sot e motra e me sot të unë, sot rinë të e vjarra, të njështë dhe të nuses, pra në ju lutëm shtetit me në bodi qa. Këto familje kanë statusin të pastreja. Para 10 vitesh bashkia Shkodër në përmjet entit banesave u ofroi një shumë financiare për të bler shtëpi, por bankat nuk pranuan të kryenin veprimet sepse s'kishin siguri në pagesën e kredis. 18 milion të pastrej, me 18 milion, ku mund blejun me 18 milion? Blej e gjejt shtëpi? Kam shku në bankë, më ka thënë banka, për 3% që është kja, se ishte e merë kur dësh, kurse këti jetën do t'hinë një garant një biznes e gjo. Kush më hinë garant mu? Me pas biznes më zvije, delë këtu, mërë s'kam nevoj për... Kus kena shku? Mërë kanë dokumentat, mërë ka kënë baba, nëna, gjallë, i kanë bërë dokumentet sa kanë kënë gjallë ata. Kanë dekë ata, ka shku i vlaj, prapë. Nuk i në kërkush rëzidhje, ju lutem, në limoni. Kërkojnë në ndërhyrjen e bashkisë dhe të qeverisë për zgjidhjen e strehimit, ndryshe nuk shohin mundësi tjetër veç emigrimit. Ne kërkojmë një zgjidhje, po mujtën, po s'mujtën, nuk di çka do të bëjmë. Ne me lënë Shqipërinë mundën me lënë fill. Se emigracioni na ka, ton dim të po ne merrem emigracionin, s'po ne gëzojmë na. Po i gëzojnë bota. Në fakt, ndërhyrja për ndërtesa të tilla të degraduara është e nevojshme një orë më parë dhe nuk ka pse të pritet tërmeti që të provojë muret e tyre të jetë amortizuara, sa të rrezikojnë edhe ngjarje të padëshiruara.